Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Alba e lidhur jashtë, zbulohet arsyeja e vërtetë e largimit të saj nga ferma. Alba Pollozhani është një ndër emrat më të përmendur së fundmi, kjo për shkak të popullaritetit që fitoi me pjesëmarrjen e saj në fermë. Ajo tregoi një karakter shumë të fortë dhe një personazh mjaft dinamik brenda lojës. Por me sa duket, Alba është dorëzuar ose më saktë ka marrë një mesazh nga jashtë i cili i ka rekomanduar që të lëri menjëherë lojën në fermë. Zërat dhe burimet bëjnë me dije që Alba është vënë në dijeni përmes një mesazhi në Plevicë nga partneri i saj i cili jeton në Dubai që ta lërë lojën pasi nuk ia vlen dhe nuk shkon më më tej me programin e saj që kishte nisur me Limin. Kjo është dhe arsyeja e vërtetë pse Alba u largua përfundimisht nga ferma.